Mirë, sigurisht që do të vazhdojmë me gjithçka çfarë kemi përgatitur për ditën e sotme, por do bëjmë një shkputje fare të vogël nga gjitha tematikat për të ndalur pak tek ngjarja më e fundit që ka ndodhur mbrëm rreth orës 1 të pasmesnatë, pra praktikisht sulmi me armë zjarri ndaj godinës së televizionit kombëtar Top Channel në Kashar në mëzes, sigurisht që ka patur reagime pafund, edhe ka patur sigurisht një sensibilitet të lartë sepse ka humbur jetën ndër të tjera sigurisht, edhe roja 60 vjeçar Palkola, roja i objektit. Dhe realisht ka një lumë të madhe reagimesh në rrjetet sociale, nga shumë institucione, nga njerëzit, po megjithatë, ne do të marrim informacionet më të fundit në këto momente. Mirëmëngjes, mirë se erdhe në program. Gjensila Kodra, faleminderit që je sot me ne. Dhe të lutem të na japësh një panoramë të përgjithshme të informacioneve të cilat janë zbardhur deri tani dhe që ne kemi në posedim për sa i përket pjesës sulmit të mbrëmshëm ndaj godinës së televizionit kombëtar Top Channel, ku ka humbur jetën prapë roja i sigurisë 60 vjeçari Palkola. Ashtu siç e përmendët dhe ju, një ngjarje kaq e rëndë që ka marrë dhe për masa tragjike për shkak edhe se viktime këtij akti në kufit e një akti terrorist do ta quaja në fakt, është sulmi me armë Kalashnikov në drejtim të godinës të televizionit Top Channel, por që fatkeqësisht mbeti viktimë roja e sigurisë private 60 vjeçari Palkola. Nëse do t'i referohemi edhe vend ngjarjes, do shohim se pikërisht nga ky kënd kanë qenë dhe autorët duke lëvizur me automjetin tip Range Rover, që më pas nga hetimet e policisë të deritanishme ka rezultuar sipas burimeve të sigurta nga grupi hetimor se ai automjet është vjedhur në shkollë Kodër dhe gjurmët, pasi është ndjekur vetëm pak javë më parë, pasi është ndjekur nga ana e policisë, ka rezultuar se gjurmët e tij janë fshehur deri në fushkruj. Ndërkohë nga ana tjetër, siç shihet edhe në transmetim, në fakt janë shenjat e plumbave në vetratën e jashme në pjesët e aluminit, por nga ana tjetër një pjesë e plumbave janë derdhur në vetratën e xhamit të godinës, kryesisht në katin e parë dhe në katin e dytë të godinës të televizionit Top Channel, po ashtu fatkeqësisht edhe në pjesën e kabinës, aty ku ndodhej edhe roja e sigurisë 60 vjeçari Palkola, që fatkeqësisht ishte në orarin e punës kur ndroroi jetë vetëm pak minuta pas kësaj ngjarje të rëndë për shkak të një plumbi që i përshkroi në trup. Fatkeqësisht mund të themi ka qenë është një nga viktimat më të pafajshme në këtë ngjarje kaq të rëndë, çka e bën edhe më tragjike përveç sulmit me armë ndaj një televizioni, një fiale të lirë që është edhe një nga pistat kryesore që po heton tashmë edhe grupi hetimor, si ajo e goditjes, mund temi, për shkak të fjalës e lirë në media, po ashtu edhe një konflikt i mundshëm mes administratorëve, mund temi, për shkak të pronësisë. Por janë vetëm pista pra, të lutem, Gjencila, ma konfirmo nga ana e policisë, për shkak Gjencila, të lutem, ma konfirmo se kjo është shumë e rëndësishme në bazë informacioneve që ti ke deri tani. Pra ti ma konfirmon që policia ka nisur hetimet ose pista kryesore e ngjarjeve është, le ta quajmë, sulmi, kanosja ndaj televizionit për shkak të televizionit apo pronësisë së televizionit. Dy nga pistat kryesore janë këto që në fakt sa po përmenda, kryesoria është ajo të paktën si pas burimeve që kemi mundur të marim nga ana e policisë dhe grupit e timor është ajo e fjales e lirë, por që nuk përjashtoj, nuk ka ende një pistë konkrete të regjistruar, mund themi, për aq kohë sa personat apo autorët janë ende të identifikuar dhe kanë qenë të vëmendshëm, mund themi, për këtë sulm që kryen vetëm pak minuta pas mesnatës së të dielës. Ndërkohë, po ashtu si automjeti dhe targat e mjetit tep Range Rover kanë qenë të vjedhura dhe që u dogj më pas bashkë me dy Kalashnikov brenda në zonën e Golemit në zonën e Kavajës. Por ndërkohë pritet që nga ekspertiza që do i bëhet jo vetëm armëve të zjarrit të gjetura në këtë automjet, por kamerat e sigurisë, po ashtu edhe sende, mund themi, apo prova ligjore dhe biologjike që mund të kenë mbetur në automjetin e dyshuar të përdorur
nga autorët mund të çojnë në identifikimin e tij, por ajo që të paktën më konfirmohet deri më tani nga ana e policisë, thuhet për sa i përket për të paktën 2 apo 3 persona që ndodheshin në automjet. Janë verifikime të gjitha që do të merren nga ana e grupit hetimor, po ashtu administrator apo pronar të televizionit që do të merren në pyetje, sigurisht për këtë ngjarje kaq të rëndë, janë shoqëruar mbrëmjen e dijeshme vetëm stafi kryesisht personat stafi që ndodhej në momentin që ka ndodhur kjo ngjarje, po ashtu roja e sigurisë që ndodhej në këtë ngjarje kaq të rënd që mbeti viktim ishte i vetëm në momentin që ka ndodhur kjo ngjarje në gabin dhe duke u ngrohur, por ka pasur shoqërime vetëm mund të themi drejtues të sigurisë të policisë private që janë marrë në pyetje nga ana e policisë paktën deri më tani. E kuptoj. Gjencila, falenderit shumë për këtë ndërhyrje të shpejt që bëm për sa i përket zhvillimeve për këtë ngjarje të rëndë. Mos harrojmë që ka të bëjë sigurisht me median dhe ne solidarizohemi në mënyrë absolute. Të mos harrojmë që bëhet fjalë për një televizion kombëtar, godin e rëndësisë veçantë në vendin tonë, e cila e shton edhe më shumë dozën e aktit të rëndë. Është një sulm, nuk e dim akoma nëse është i vërtet apo jo, pra nuk e dim nëse është leta quaj më vendosur si pistë kryesore sulm ndaj fjalës së lirë, megjithatë ne do të jemi këtu për t'ju bërë me dije mbi gjithçka çfarë ndodh, pistat e zhvillimit, ndërkohë në abc.news.al mund të njihen koreale me të gjitha zhvillimet, me gjithçka çfarë ndodh, keni dhe reagimet, ka patur reagime nga politika, ka patur reagim nga presidenti Begaj, ka patur reagim nga kryeministri i vendit Zoti Rama, ka patur reagim edhe nga Lindita Nikolla, që kanë reaguar prandaj kësaj ngjarje, atë që keni për shembull reagimin e parë të presidentit Bajram Begaj ndaj këtij sulmi, ndaj medias, ndaj fjalës lirë, ndaj një televizioni. Keni këtu pastaj në Twitter reagimin e kryeministrit Rama dhe sigurisht keni edhe reagimin e Lindita Nikollës, kryetares parlamentit të Shqipërisë. Në abc.news.al i lexoni të gjitha këto reagime dhe sigurisht që mund të njenin korale me gjithçka. Është një sulmi shumtuar dhe i tmerrshëm kriminal ndaj fjalës së lirë dhe ndaj medias në përgjithësi. Publicitet, rikthehemi pas pak.